Dita e filozofisë është sot ndërruar të shikues, mësot filozofosh që të kuptosh si të jetosh. Kjo është fraza kryesore që të nga përcjel dhe edhe vetë kjo fraza është filozofike në thelbë. Definitivisht, po. Në mërë i s'ka ka medalë. Jemi këtu me Asni Ilazi nga Shoqata e Filozofëve të Kosovës, më mëgjesi mi se keni arë. Më mëgjes, fanderit. Si dhe me Labinot Kelmendi, po ashtu nga Shoqata e Filozofëve të Kosovës. Ju ngjesim mirë se në fakt edhe shumë interesante dhe shumë kënaqësi që flasim profesorisht që flasim për ditën e filozofisë, për aktivitetet që ju shënoni dhe që tashmë po bëhen gjithmonë më të shpeshta, apo jo? Sepse çoqata është goxha shumë aktive për tek kësaj ditës që është shënuar dhe shënohet në shumë vende të tjera. Pra po ka një aktivitet të ngjeshur duket se po rritet ky komuniteti filozofëve. Se po filozofon. A është ofendim nime me tonë profesorisht? Se po filozofon? Kjo është një frazë nga përcjell shumë herë. Hajde mos filozofon, bon filozofove. Gabim. Po, i vaj nuk është paragjykimi vetëm Kosovë, fatkeqësisht. A gjithë botë thotë ta filozof. Por kjo tregon që pjesa e madhe e botës nuk e kupton filozofinë. Diçka që ka përcjell, kjo ka qenë fati i filozofisë prej kurit është dalë në publik, me thonë ashtu. Sepse na e dim që filozofia nuk mundet me mbijetu pa debat, pa diskutime, pa edhe pse ka periudha të ndryshme në zhvillimin e saj kur filozofët janë tërhek brenda vetes, sepse ai kthimi ka vetja, po ashtu është filozofi gjithsesi. Por sot në këtë botën dinamike, mo nuk kemi luks më kthy nga vetja, në kuptimin e saj që të mendojmë, të diskutojmë vetëm brenda komunitetit filozofëve, sepse janë aq shumë procese dhe aq shumë, si me thonë, fenomene, aq dinamike në këtë botën bashkohore, sa me thonë që mbesim dikun vetëm brenda botës akademike dhe intelektuale të mbyllur, nuk është shumë thjesht, nuk është jo vetëm në përputhje me kohën, por nuk është asë në përputhje me vetë filozofi. Është e vërtet që ka shumë aktivitete, sot është dita botërore e filozofisë, ashtu si që keni thonë. Ne jemi po ashtu edhe pjesë e Federatës Botërore të Shoqatave të Filozofisë, dhe e kemi marrë një email prej federatës ku pak a shumë tregohet që ka aktivitete të ndryshme, vërtet, dhe temat e ndryshme, nuk është një teme cila përcaktohet për të gjithë, dhe me thonë është një pluralizm mendimesh që pa, është diçka që pa tjetër. Për tema, po, na kemi vendosë dhe kemi po që vërtet filozofia prej kurit ka fillu kjo çështje e pandemisë, është më tepër preokupuar me këtë kontekstin, si me thonë, trupor, hapsinor. E kemi pa që, për shembull, është interesant që me përmend që në Japoni tema është jetosh në ishull, sepse ata janë një vend, Britania e Madhe, Japonia. Çka do të thotë ajo, a është izolim apo është një farë konteksti tjetër hapësirës në kuptimin filozofik? Tani në Francë është për shembull tema frika. Se shohim që këto gjërat nuk përfundojnë, që njerëzit janë vazhdimisht para të panjohurës, ose edhe çështja e ambientit që është për shembull në Holandë është të mendosh planetin tokë. Se gjithçka na ka kthy disi tash në këtë kontekstin, si me thonë, trupor, natyror, biologjik, dhe që unë po tham shpesh më në fund. Realisht, unë kam qenë një studente e filozofikut, pa qka që në departament tjetër të shkencave politike. A, ty ti e paske, si me thonë, tash po e di, tash më qitë e nur. A, jemi aty. Edhe, në është dashur pa diskutim, dhe kam lexuar atë shumë e shumë fraza, atë shumë e shumë vepra të filozofëve të njohur, sa që pastaj nga kjo pjesa tjetër e njerëzve shihesh që je pak një, dy, tri drasa, pak ma mangut. Ma tepër. Ma tepër. Jo, ma mangut. Po, unë po thëmë për pak ma mangut për modestin. Realisht, ka patur edhe shumë studentë që kanë qenë të interesuar për studuar filozofinë prej vitesh, vazhdojnë të kenë po të njëjtin interes, ndoshta. Bëjnë mirë pse e studiojnë filozofinë edhe qëfar do të thotë të studiosh në fakt filozofi. Për juve, Lëndëve. Po, filozofia është si është ndërmarje humane, është njëna prej, si me thonë, aty në vinë stancave që në refleksive që reflekton mbi botën, mbi egzistencën, mbi rrethin, mbi gjitha fenomenet, mbi mediat, mbi dritën, mbi shpejtësinë, mbi krijtojnë, si me thonë, si moduse të vogla ku filozofia mundohet, si me thonë, me problematizu, ju me e vëzëllje, po me hap debatin edhe faktikisht vetë filozofia është një farë loj, si me thonë, nëse e shohim në këtë farë
nëse e reduktojna me një formulim kështu të reduktuar, është një farë lloj problematizimi i komplet ekzistencës që jetojnë në ato. Soi po ketë stud, po. Janë konsideruar njerëz të mençur ata që janë marrë me filozofinë. Po, njerëz super ajk, super të mençur. Po, është një farë lloj dashurie ndaj urtisë, domethënë edhe filozofos, domethënë një farë lloj dashurie ndaj urtisë. Kjo urtia nuk e kupton atë farë urtin tradicionale që është mirët këto të na, po është jasojna urtis që është mendimit të mirës, thellësis, edhe kjo është, si me thunë, shumë e rëndësishme për të menduarin e qenjes njerëzore dhe rrethin që a i takon. Plus edhe filozofia e ka dhe atë pyetjen, dyshimin, refleksionin, së ditjen, që në, si me thunë, tripej moduseve ku operon edhe filozofia. Po me studiu filozofinë është knajsi. E, vërtet. Në fakt, profesorishme që a dalë të kjo se më bëni për shtypje edhe planifikoha me ju pysë, po me ju pysë, të një italë gjikë. Ta zëmë se përmendë, ta zëmë filozofia që e për, ta zëmë në rrasë në kërët për ambientin, për shumë qështje të tjera. Po sot, ta zëmë, në kone sot me pojshojmë që të rritë janë të orientuar drejt teknologjit, drejt fushave, që thjesht pojshojmë një të ardhme pakës më të mirë dhe pakës më të sigurë, si me thonë, më ardhë më shpejt të një vend i punës. Qa je filozofia për krejtë këto drejtimet edhe të reja, edhe ato që thjesht mundet me gjithë se cili vetën, që e studion filozofia? Po, është vërtet tash na gjithmonë ajo që e përmendi edhe Alkita në fillim, se filozofia nuk është vetëm një, si me thonë, një spekulim teorik, ajo është edhe mënyra e jetës. Tash, momentin kur kuptohet në këtë kontekst, atëherë gjithçka tjetër shkon, si me thonë, në vi me filozofinë. Kjo çështja e teknologjisë, veçanërisht, prapo thonë, nga periudha e pandemisë, ka dalë në sipërfaqe jashtëzakonisht shumë. Dhe vendoset në pikpyetje tani edhe më ajo mënyra ose pyetja realisht, me thonë, çka është njeriu sot? Sepse kjo po është diçka që ka evolu me ndryshimet të shoqërisë, por gjithsesi natyrisht shoqëria ka ndryshuar edhe duke pas parasysh këto kontekste teorike të cilat e kanë përcjellë ose i kanë parapri. Do të thonë, tash në këtë kontekstin e teknologjisë, filozofia nuk është e heshtur. Janë shumë çështje të cilat jo vetëm kontekstin e saj që çka është njeriu sot, por çfarë është raporti i tij me njeriu tjetër, sepse na shohim tash që kemi ndërmjetësues vazhdimisht tash. Këto janë, domethënë, ky kontekst i teknologjisë është ai ndërmjetësues të cilin na e abstrahojmë në një farë forme duke menduar që jemi komunikuar në mënyrë të drejtë për drejtë. Na kemi pas filozof që prej kohës, domethënë ende kur nuk ka shpërthy teknologjia, me thonë ashtu, kanë diskutuar rreth asaj se çfarë mundet me qenë pozita e njeriut në raport me teknologjinë. Për shembull, Heideggeri ka qenë një prej atyne shumë të njohur në kohën mas luftës dytë botërore menjëherë. Por një çështje e veçantë që kisha potencu në lidhje me teknologjinë është çështja e etikës ose moralit, përdorimit ose keq përdorimit të teknologjisë. Na e dim që në raport me Absolutisht në raport me raportet ndër individuale, dhe kjo lidhet edhe me çështjen e privatësisë tash, domethënë që na nuk jemi vazhdimisht në një farë mbikëqyrje, me thonë ashtu. Edhe ku mbetet ajo për çka njeriu jeton, që është çështja e lirisë realisht. Dhe sot kjo çështje, për shembull, janë shumë projekte filozofike në botë të cilat adresojnë këtë çështje, dhe ka për shembull në Australi janë nda fonde të mëdha për me diskutu në këtë kontekst, do thotë veçanërisht në këtë kontekstin e teknologjisë. Tash teknologjia ofron diçka që është e kundërta me filozofinë, ju e dini. Ofron zgjidhje të shpejta, sipërfaqësore, kapërcimi prej një fokusi në fokusi tjetër, dhe filozofia disi është e kundër të asaj. Do të thonë, na nuk e shohim çështje vetëm në këtë kontekstin të dukshëm, si përfaqësor, por edhe kërkojmë ma tepër, si me thonë, kohë edhe për reflektim, edhe për ledzim, edhe për atë qasjen tjetër. Por, nëse krejnë atasht, nuk është ka qasjen tjetër, nuk është një farë filozofi edhe me ditë me bo teknologji të arrijë. Jo, po, në atasht, nëse është shtoj, në e kina dhe kursin për vitit tjetër filozofi e teknologjisë, fakultetin në për, në do në ku flasëm për qasjet, në ta qasjet që jënë teknofob që
e kanë kritikën taj teknologjisë, e kje teknofilë që mundu me gjithë që varu gëtë mesme, mes njëri të teknologjisë. Ka qoshe të ndryshme, po në bazë filozofia që shta profesoresha, o kanë kritikën taj teknologjisë si një farloj kështë të hajsimi, alienimi. Po tash i nga ka shkujna drejtë skenareve të reja, ku edhe diso filozof kanë fillu tash me rimenu edhe pozicionin si teknologjinë si një modus tri. Si me këthy teknologjinë, si me thonë të baza vetë etimologjike, që është tehne pej shpresë, bazën e kope fjallës, pej konceptit tehne që është në antikitet, që është shkallësi. Mm-hmm. Që asë unë shkallësis njërzore. Më sot filozofosh që të kuptosh si të jetosh, kjo po e ndërlidhe dhe muhabetin tonë që jemi duke e bërë. Dhe me thonë që është me rëndësi filozofia në mënyrën se si ne jetojmë, se si shojmë gjërat. Ndoshta njeriu sot është një farë qenje teknologjike, me thonë ashtu nëse mundemi me përkufizu dhe vërtet në nuk mundemi më me mbyllë sytë para ndryshimeve të cilat kanë ndodhur. Është vërtet ajo që përmendi Labi që ka pas rezistenca dhe ka ende rezistenca, por përballja është e pashmangshme. Do thotë ajo çka realisht është një farë lloj misioni, kisha thonë të filozofisë sot është edhe me parashiku se ku na dërgon krejt kjo. Do thotë në çfarë stadi, në çfarë forme do të ekzistojë njerëzimi mas një periudhe. Dhe cilat janë rreziqet të cilat lidhen me këtë. Na është shumë një farë lloj paradoksi për shembull sot që po ndodh që kjo lidhja me teknologjinë realisht i ka hap të gjitha kufit. Që ka qenë një ideal, me thonë filozofe edhe ma herë, që bota me qenë pa kufit administrative, ose në këtë kuptimin që ky pluraliteti i ideve dhe mnyrës së jetesës të jetë, po mos me pas kufizim. Por njëkohësisht tash na e shohim që ky rënimi i kufive realisht me këto me çështjen e pandemisë është një mbyllje tjetër lloj. Dhe tashti ky, si me thonë, improvizimi i domosdoshëm të vazhdimit të jetesës dhe komunikimit me tjertë na vendos në një situatë të pashmangshme që na jemi pjesë dhe duhet të kemi parasysh këtë çështjen e teknologjisë. Po thamë që jemi vërtet në një periud e cila është një kthes shumë e madhe për krejt njerëzimit. Dhe jo vetëm për filozofin, por gjithsesi edhe në kontekstin filozofik. Ne sot flasim për, ashtu si që përmendi Labi, fushat e reja të filozofisë, të cilat lidhen qoftë me teknologjinë, bioetika është një prej atyne që lidhet me krejt këto ndryshimet, edhe klimatike, edhe biopolitikën, bote, të gjitha ato ndryshimet në përcjellat kemi. Nuk jemi më vetëm një pjesë, me thonë, abstrakte, metafizike, të cilën na me shumë dashuri e kultivojnë gjithsesi në fakultet edhe. Por është një çështje, më falni, çësje më praktike, dhe këtu ndoshta isha ndërlidhur në ato që keni pyet për çka do të thonë sot me studiu filozofinë dhe si lidhet kjo me tregun e punës. Tash në përgjithësi jo vetëm departamentin e filozofisë ne jemi të dytë, edhe në departamentin e filozofisë do thotë. Numri i studentëve në përgjithësi është zvogëluar në të gjitha fushat. Dhe tash kjo tregon që ndoshta në një farë forme njerëz të rinj janë më të preokupuar që të fitojnë disa shkallësi që përmendi Labi edhe të gjejnë sa më shpejt që sigurojnë shpejt vend punës po sigurisht. Por megjithatë nëse krahasohemi me departamente të tjera, filozofia ka pas shumë pak rënje dhe kjo është shumë interesant. Ndoshta prapë po thom, krejt këto pikë pyetje të mëdha në të cilat është sot bota. Kanë kontribuar që megjithatë kemi ende kurrështje, një farë habie ndaj vetes edhe botës dhe tentojmë me gjetë një farë zgjidhje. Në anën tjetër sa i përket punësimit, ne si shoqat përveç misionit me zhvillu debatet filozofike kemi pashtu edhe një farë lloj si më thon kujdesi ndaj komunitetit ton. Dhe kemi pas që në periudat të kaluara ka pas shumë padrejtësi ndaj atyne që e kam përfundu filozofin. Për shembull, në përshkollat e mesme filozofin ka mujtë me dhonë një geograf, ose që ka pëtiu në një biolog, ose dikush që asë një orë filozofis, nuk me sepse pikërisht kjo qasja mos filozofo, e tjera janë, a din filozofi, s'kam provu, ndoshta din, këtë kuptim, dhe më thonë që është një banalizim derin fund kësaj.
Tash na kemi ndërmarrë disa hapa që janë ndryshuar edhe disa udhëzime administrative të Ministrisë së Arsimit dhe tash është e qartë që filozofinë mund me ligjëru vetëm ata që e kanë përfunduar filozofinë dhe që është, që është një stimulim edhe për njerëz të rrit me dashur filozofinë se varet kënde kim mësimdhënës në shkollat mesme. Do e mbysin komplet këtë dëshirë, thonjë që është diçka komplikume, ose i bombardojnë me informata dhe hekin dorë të rritë prej asaj, prej kureshtjes në një farë forme. Por nëse do të kemi tash njerëz të rinë të përgatitun, të cilin kanë pasion për filozofi, të cilin kanë një dëshirë për me diskutua dhe çështjet e jetës, kjo është diçka tepër tërheqëse për njerëz të rinë. Pse nuk mund të siguroka një filozof një vend pune shumë shpejt ta zënë? Ose pse ja kanë frikën? Nevojitet për të lexuar shumë, edhe sot të rinë tan nuk është që janë të apasionuar pas leximit jo të tepër, se kur asnjëherë nuk është tepër, por duan diçka më të shpejtë. Jo, nuk mund mendoj që filozofët kështu në fond, ti ne smund me punu se na nuk kena institute, po ata i gjen në për gazetarinë, për vende tjera. Jo, të desha më mirë për gazetarinë. Ta zëmë kushe, ta zëmë ju keni një statistikë edhe si shoqat edhe si departament, apo jo, për shembull ata që diplomojnë, të diplomuarit, ku janë kryesisht? Në cilat sfera i gjejmë sot? Në shkollat mesme, japin si në gazetari janë mjaftushëm, tani në politikë janë shumë, më në fund, po që Platoni më në fund po jetësohet, që filozofi me uhet shtetin, po. Do thotë në administratë publike, shtetërore, por janë edhe në shoqërinë civile. Do thotë, realisht, neve kur na pyesin procedurat e akreditimit, ku gjenë punë student tuaj, do thotë, ne themi që orientimi jonë është një farforme mi përgatit për jetë. Kur je i përgatitun për jetë, atër i abon qare vetës një farforme. Po, dhe janë, si me thonë, është një bazament që, por një kosisht pajtoa me Alketën se ndo njëherë njerës pritojnë me i punësu dikon që ledzon shumë, se do shtë të regonë sa pak ledzon a i vetë. Ose, diqka, është një farë frike prej dijes dhe kjo... Kjo veçanërisht në ambientet të cilat nuk e kanë shumë zhvillor kulturën e leximit. E që ishtë dashme që janë kundër. Jam në deficita kulturë. Une menoj që edhe është edhe kundër, të përshemë luna kena me që studiojnë programe me, studiojnë të tjerat, edhe ta është kanë fillu me kuptu që edhe programimi ka dorë për filozofi. Përshemë luna, së mund është me menu programimin tash, me kumë programer, pa Kurt Gödel-in. Kurt Gödel është filozof, logjicien, matematicien, që është pej matë njoftu nëve. Si me thonë në botën anglo-saksone. Kretë këtu, si me thonë këtu zhvillimi, kjo modernizimi, edhe kjo, si me thonë kjo zhvillimi, hovi, bumi teknologjik, se lene edhe ledzimin mrapa, se në ledzim, si me thonë, i filozofët që është të profesoresha asë një i kam parapri që të neve zhvillimeve të reja dhe konsekvencave që kanë me dollë për e këtë në zhvillime të reja. Po edhe filozofët e ri e gjim vetën në për mas leti për mdukët për krejt departamentet tjera që jënë si me thonë ma letë angazhushëm se me thonë edhe filozofia është disiplinare. Nuk për filozofia vishë një farë abstrakcioni kështu i zbrast. Bilemone, unë e bëja i gore ma fështiro mu bo filozof se një matematika një mirë. Se filozofia lypë disiplinë shumë të madhe për me mri deri të deri një, si me thonë, mu zonë me filozofia. Edhe me mbroj titulli ma dhe, si me thonë, a? Jo, po është se tash librat, do të se merë këtë historinë e filozofisht, librat e filozofisht e në libra kompleks, që është ledzimin nga dalëshëm, së është një farë ledzimi së kështu i natës. Ajo është studim i thellë. Studim, ta marë, në koncepte, në probleme, ta një ki, edhe kokë dhembje shumë të moja ka një herë. Edhe rilë të tjeshtë, edhe rilë të tjeshtë. Po, ajo është që ta profesoresha, filozofi mirë, bosh veç kur e ki pasion e madhë. Si përstësi në fush tjetër, pak a shumë, po thuj se. Apo më djemë pak që jam në deficit në këtë hapsirë, sepse unë e bëj atë kronikë në lirë. Po, pra, desha me thonë, po. Edhe... Ishte kritikë, hajtje po e thëmë, edhe kuj që ta bërim e vendë. Kam shumë lapdata, por momentalisht po ndjemë pak ketë, sepse... Pak faj duhet me më ndjemë. Nuk është se kam futë shumë filozof të një orë të kronika. Jo, a ka libra shqip shumë të edhe të përkësim? Por janë shumë të përkësim. A janë edhe të përkësim shqip? Edhe ju t'ju e autorve di, po edhe? Nuk është për t'u anku që ka. Alkjeta duhet t'u abej vendin në rubrikën e libre shumë a shumë. Pa tjetër, u kryet, të në bërë. E thënë në bërë, po veç e marim e të listin nështë a libra që duhet me u promovur. Problemi i, si me thonë, nivellit të cilit
të cilin duhet të ofrojmë të, të, të... Nuk është njëjtë, për shembull, dikush që studion filozofit, që ka mundesh me propozu, nëse propozon dikujt tjetër që është diçka ma komplekse, mundesh me jam mbyt atë dëshiren për ledzim. Kështu që duhet të jemi të kujdesshëm, duhet me ndojnë pak edhe për këtë zgjerimin e komunitetit, dhe tani me shku edhe me disa. Pa natyrisht kjo nuk do të thotë që duhet gjithçka të lëshohet në një farë, si me thonë, me qenë sa ma lehtë, edhe pse labi ka shumë të drejtë, në filozofia nuk është me milion sende në abstrakcion, vetëm ajo nuk është. Na i qojmë sende deri në fund, domethënë na i kërkesa është gjithmonë që me shku deri në fund asaj që është e vërteta edhe ku mundemi, nëse mundemi diku. A gjendet e vërteta në filozofi apo, si më thon, është një e vërtetë e dikujt që e thot? A ka disa të vërteta mbi një çështje? A, po tash varet prej qasjes në filozofi. Do thot, natyrisht, na jemi subjekt dhe i kemi edhe ato të vërteta tona subjektive, por ekziston edhe ai realiteti objektiv të cilin na pa tjetër duhet të përfilim dhe t'i kërkojmë ose t'i instalojmë nëse do një ashtu të vërteta të cilat mujnë me qenë të vërteta të një periudhe dhe që mund tani argumente tjera me se ju e dini që historia e filozofisë është historia e demanteve, me thonë, ashtu ma tepër se sa vazhdimësisë njënës teorinë në tjetra. Është një gjithë përfshirje, do të definitivisht po. A e thamë ose themi shkurtimisht temat që do të prezentohen? Për këtë labin, do shtë mundet më thonë ma tepër se vetëm që unë deshtë me potencu që është tema është hapsira. Pra, po thome edhe na jemi në këtë, si me thonë, vargu në diskutimeve filozofike botërore, dhe hapsira është një koncept dhe një kategori, kisha thonë, puro filozofike, por që është edhe shumë dimensionale, shumë disiplinare, do thotë nuk është vetëm filozofia që merret me hapsirën. Por te na janë dileme të mëdha, sepse na kemi prej atyne që mendojnë që hapsira, koha dhe hapsira janë tërësisht subjektive, deri te ato që, do më thonë, është relative, është objektive, etjera, etjera. Por nesot, labi do të fletë për këtë flasim për në kontekstin e arkitekturës, do më thonë, hapsiren, do më thonë, filozofia arkitekturës që shohim këtë kaosin urbanistik, shohim që jemi vazhdimisht ngulfatur, etjera, etjera. Kryetari i Ri Prishtinës, po tash ka më ardhë atje. Është arkitekt, është edhe arkitekt, kështu që i lidhen shumë gjërat. E ka vendin aty, Pola. Po, që është dhe profesoresha, na tash edhe shumë filozof thunë që kjo epoka që jetojnë është epoka jo e teknologjisë, po epoka e hapsirës. Se si ne jemi, si me thumë, të manifestum në për hapsirë, në ka të regu Covid i shkurt. Përveç ati në aspektin metafizik që ishtë dosh me qenë edhe pjesë, si me thunë, e konferencës. Konferenca është edhe të, si me thunë, e fokusume dhe të rofshi praktik që të filozofia arkitekturës edhe si filozof të shojnë, si me thonë, hapsiren në mrena, si me thonë, moduseve të tyre teorike. Ne si vjetë kina mi posë tri emrat jashtë zakonshëm. Njëri prej tyre është filozofi Jeff Malpass, që është profesor emeritus në Universitetin e Melbourneit. Që është një është prej, online apo do tjetë online? Online, okay. Po, për shkak të. Kina gjithë, si me thonë, moduse online, sepse tash puna e Covidit edhe pandemis nga ka jep edhe një shansë, si me thonë, me parafru, për ata kanë me pru edhe tekste të reja, për shembull profesori Malpass ka me na pru tekstin e tina që ka me prezentu, ka me botu në librin e ashëm në që ka me botu shpia botuse Cambridge University Press, më dhonë ka me pos tekstin, si me thonë, original për konferencën tonë në Prishtinë, që është një farloj privilegji për edhe për neve. Po kur flasim për Xhefin është edhe ka filozofinë e topologjisë, si ka çfarë është vendi për jetimin e banimit. Okay. Për jetimin e hapësirës. Gjithçka e lidhet. Edhe këto e lidh profesori Malpass. Tjetër emër që është shumë i mirë dhe shumë i rëndësishëm se tojmë se ka cilësu që një unë i për njëshin profesorav ma me ndikim në botë është Gjall, është profesori Graham Harman. A e ka me qenë, a e u the që tashti në filozofinë bashkohore, një drejtim tri që quhet ontologjia e orientume ka objektet, që tash është, si me thonë, një trend i ri në filozofinë bashkohore. Ai ka me folë për mërëna këtina kontekstit, ka me ligjeru arkitekturën dhe apsinë për mërëna që sojnë a frime. Tani kemi edhe profesorin Jonathan Hale. Profesorin Jonathan Hale është arkitekt, po ka shkujt libra ma shumë për filozofi, ka shkujt për shumë filozof në raport me arkitekturë.
La, po na duhet me ndërprej, për shkak të kemi një komunikim tjetër, po besoj veç ku ju gjejnë këta ata që kanë mundësi edhe kanë qef me ardhmë me po këto aktivitete. Departamenti i Filozofisë në Universitetin e Prishtinës fillojmë në orën 9:30 deri në 5:15 edhe ju mirëpresim. Faleminderit shumë. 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 Inspirimet e artistëve zakonisht janë veçanta që për njerëzit e profesioneve të tjera, ngjarjet apo objektet prej të cilave artistët krijojnë vepra janë thjesht padukshme. E mjaft interesant është edhe inspirimi i artistit Arber Sahiti për konceptin e ri të pikturave, pra ai është inspiruar nga ngjyrat e televizorit të prishur, të cilat është duke i përdorur në shumë vepra dhe rezultati i këtij kombinimi është jashtëzakonisht i mirë. Së shpejti ai premton se do të hapë edhe një ekspozitë.